Shikues të nderuam, përshëndetje. Jeni me emisionin tonë si gjithherë Vlerat e Folklorit në odën e televizionit DTV Media. Para se me ia fillu emisionit, thoj një fjalë popullore, tha të varfnit i mungojnë shumë gjana, po lakmiqarit tha i mungojnë të gjitha. E mjeri ai mjeri që lakmiqar, e lumi ai lumi që është modest, edhe i mungojnë ka pak do gjona, po, se ka synin e untë. Na nuk e kem synin e untë emision tonin, as këngëtarët s'e kanë pas synin e untë kurrë, por kanë knu sa kanë mujtë, kanë kontribue. Lakmiqar s'jena konë kurrë, baca Imer, mirë se erdhe në emisionin tonë. Mirë se u gjetëm, Xhemajl Berisha. E faleminderit për ftesën. Me ne, kosh, faleminderit. Syl, mirë se erdhe në emision. Mirë se ju gjetëm. Syl Jezerci. Mirë se ju gjetëm. Faleminderit shumë. Ju falenderojmë shumë për thirrje e shumë respekt me këtë emision qëllum, që po bani këtë mund. Shumë faleminderit. Për popull tonë me folklor. Me juve gjithëherë bashkë. Vesel Jashari, mirë se erdhe. Mirë se ju gjetëm. Faleminderit për ftesën. Dhe urime për emisionin. Faleminderit shumë, respekt edhe juve. Fehmi Maqedonci, mirë se erdhe edhe Xhili, mirë se erdhe. Jeni, jeni, jemi një familje me juve. Faleminderit shumë. Ky emision i dedikohet një gurbetqarit dhe një kultivusit folklorit, edhe pa ndërpre edhe në gurbet e ka kultivue këtë profesion ta quajmë, apo e ka dasht që nga fëminia Po gurbeti e bon veten edhe nuk o nda e sa i ka premtu koha ka kontribue me kangë i ka disponu njerëzt me oda me darsma me krejt pra ky është emisioni që i dedikohet rapsodit Syl Jezercit mbiemnin Qështu e njohin njerëz me mbiemën Syl Jezerci. E këta janë musafirë të cilët kanë ardhë me begatue emisionin e Sylës. Baca Imer edhe njëherë mirë se erdhe, edhe tash me ty p'ja filloj shka të lidh ty përveç profesionit, garant që edhe muhabeti të lidh me Sylën e me familjen e tina. Po Xhem, unë i la 72 vjetë. Po do me thonë se krejt Kosovën e joni ako, ku jemi po. kona me vllaznit, me vllaznit, me krejt Kosova joni ako, krejt na kanë marrë. Shumë e vërtetë. Po me Sylen ja njoh babën e Sylës, Shaip Jezercin, i njoh si familje, si familje bukdhonëse, si familje bamirëse, si e ka pas çdo mik derën çel te Shaip. Një bujari të madhe. Një bujari të madhe. Derën çel, Ana Syl, një fotografi mos ju çel tema e babës, të kam thonë, një fotografi urdhno, fol baca Imer. E me këtë burrë, Këta janë në odën e vet, në kullën e vet. Aty na ka prit, sikur me na pas miq të familjes vet. Gjithherë. Edhe babën tem, edhe kam shumë respekt për ta. Po. Ishalla Zoti e ka shpërbly me xhenet. Amen. Në tjetë atje. Faleminderit, faleminderit. Një njeri, thash, bukdhanës, pritës, Derën e odës s'e ka mshil kurrë, derën e ka pas çel për... Po edhe në mik, edhe në mik me shku, ai e ka prit. Kryevepra e shqiptarëve a konë oda. Qashtu a konë. E kam fjalën në atë kuptimin e bujarisë. Edhe, tani me Sylën, E falenderoj Sylën shumë, më ka respektu, më ka nderu, nashta sa s'e meritoj une. Po shumë jam mirënjohës për ta. Syla, po kënon, po ky nuk ka shku nëpër oda të huja m'u mësu me knu. As s'ka shku te kërkush, Me thonë të mësohna ta marrë mësimin prej dikuj. Po a mësu në odën e vet, ty prit shahirat baba i tina, ky ty ngu, edhe i ka hin lakmi me knu, edhe pak nën mirë, zemra t'knoft Syl, edhe ti je krenar si je i Shaip Jezercit, gjithmonë, po edhe vetë e ke, e ke ngrit, edhe, edhe veprën tonë vetë me, me gjitha. Me të gjitha. Unë du m'u ndërlidh pak këtu te kjo që e thonë në fund për Sylën. Është frymëzu prej dikuj Syla. Secili, secili rapsod, këngëtar, instrumentalist frymëzohet prej dikujna. Kërkush s'ka lind i mësum? Jo, e që ata kështë të thonë që asnjë shair nuk ka shku dikun mu mësu në atë kuptimin, po Sylën e ka nda gurbeti edhe është tërhjek në atë kuptimin me konë aktiv në darsma edhe në festivale, sene, po. tash do të bëjmë llaf pak me Sylën. Hajde, shumë mirë. Sylë. Fol. Ka të lindi talenti, talenti lind, zoti e fal njerin, po ka u frymëzove që ta marrësh veglën edhe t'ja thysh kangës një ditë. Po, une folklorin e kom dashtë gjithmonë. Po. Se si fëmi për 5 vjetë e 6 vjetë, kanë ardhë Sale, Fereze, Mleqane, Se Mleqane, Riza Bllacë, unë ka i kom ni ata mu trupi si fëmi, ka shku për pjetë, ka i kom ni ata. Mirë po, ka një zonin, zotit e, pa ta dhonë po. zoti, ajo dhuratë e Perenisë. Qashtu, dhuratë është e Perenisë. Dhuratë e Perenisë, po në germat e para, alfabetin e parë, të folklorit e kam pi bashkëvendasve të fshatit Jezerc. Hajde, qyr sa mirë. Hmm? Është Rahman Bega edhe Ramadan Bega. Hmm, të Jezercit. Të Jezercit. Bravo. Hmm? Ata m'i kanë dhonë shenjat e para, gishtat m'i kanë mësue në instrumente. Që kjo, qashtu. Rahman Bega ka dek, ishalla Zoti e shpërblen me xhenet. Amen. E sa për publik me njoftue, Ram, Rahman Bega është baba i Avni Begës, që i mëson harmonikës. Po, e përshëndesmi Avnien, është një instrumentalist i mirë, qashtu, bra. E përshëndesmi, ajo se dikush publiki nuk e di, në shembull, Avnin e njohin ma shumë, po, po ai ka po, dekën ma vonë, po, e po. Ramoni, a konë baba i Avni Begës. Po. E Ramadan Bega a konë profesor, po a konë arsimtar jam në shkollën, fillore në Jezerc. Në Jezerc, a? Jezerc. E Jezercit apo? Jezercit, edhe ky Jezercit. Po. E do me thonë, kur kena mbajtë në koncerte në shkolla, kena mbajtë shëtitje me fshatra, me fshatra shembull të komunave tjera, Suharekës, Budakovës, në Medon atu, do me thonë, nuk kom marrë pjesë nëpër kongë, edhe i falënderoj Ramadanin, edhe për Rahmanin, ishalla Zoti e shpërblen, se unë Amen. fillet e para, germat e para, folklorit i kam pi atyne. ABC-ja nuk harrohet. ABC-n. ABC-ja nuk harrohet ABC-n unë e kom mësu prej tyne. Ata më kanë mësu gishtat, ku me mbajt në perde, ku me çu zanin, ku me krejt, do me thonë i kam prej tyne, fshatit. Tani lindin, jo lindin, po tani jeta vazhdon. Po tani angazhimi, tani zoni o tjetër. Qashtu është. Tani zoni o tjetër kanë ardhë shembull me knue. Edhe takimi me tjerë po, këngëtarë diçka tjetër. Po, tani unë po. kanë ardhë këta aty, unë i kom ngu ata, kum shku tani Llashadrënëc atje te këta e. Qashtu është. Te Ferizi, te Alia, po, kum nejt aty, me kum bujt ka dy tre nete. Darsma me kë je shku për herë të parë për shembull. Herën, po darsma kum shku kështu, po Darsma e parë, ma e madhe është viti 1978 me Feriz Krasniqin. Ku për shembull? Në fshatin Shamshovë të Tetovës. A Shamshovë të Tetovës? Po, po a? Qysh kalut atje mirë, a? Mirë. Unë jam konën nxanës shkollë të mesme, E Sali me Ferizin ishin kon një farë atje syneti, po synetia ma e madhe se darsma në Tetovë. Po, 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 po. Po Sali ish kon i smut, tani ish ardh Ferizi te hoteli Beteni që aty, ata vllazën të Maqedonisë ishin ardhë me dy kerre, a kishte thonë nuk muj me ardhë se Sali nuk ardhë, merre Rizajn, kishin thonë. Mm-hmm. Po ai Rizaj tani kishte thonë unë me Rizajn nuk muj me darsmën me qitë, një natë një ditë me Rizajn se s'na lidh, s'na lidh. bashkëpunu. Po ata njerëz që më nuk dinë kanalet e folklorit fort me, normal. me i dallu. Ja, po jo s'bon, ja kishte thonë hajde gjonë zgjidhe une. Ban zgjidhe une. E kishu të në nxënës atje, mu në shkollë atje më thirrit, hajde tha. Në Jezerc atje. Jo në Ferizaj, në Ferizaj është shkollë mesme. Hajde tha me shku, tha, po shku, tha, tha, s'prema, s'ku. Shpejt tha gjone. E ku më shku të në të Ramadani, thash hec edhe ti, banu gati shpejt, he, hec tash të shku më darsëm të tu. Ku? Hec, a Ramadani rake primit mirë, unë isha i ri atëherë. Ramadani rake primit mirë, këna i ke mirë, e na shku të në të tretë. Qyr sa mirë. E na shku në Shemshovë, në darsëm, vitin 1978. Një kujtim i mirë. Kujtim i mirë. Po tana është, se kanë thonë pleqt, një i knushëm, sa një i kërkushëm. Po, shumë e vërtetë. I knushëm është fakultetin. Po. Tash që thonë me fakultet. Po, ai që I kërkushëm që del, që del e hec. Del e mëson. Qa është? Edhe knum në rënë kongë, e rahmet i pastë shpirti Ferizi pa folë me dë pleq në tona nej, e njoha vetë nga të meje, tha, unë tha kum marrë, tha, s'di sa, tha, veç për një kongë. Tha qatë kongë e ngoj, tha mo nuk rri, tha këtu me ju ngu juve. Se qato e du. Jo, jo, tjetër kongë tha s'ngoj. E kish mus një asi farë me pare, me një farë bezi kështu që e lidhë. Edhe, tha, thash, cilën kongë, tha kongën e Novicës. Aha. Po unë isha i ri, përvojë s'kisha. Mi thonë nuk e di këtë kongë. Mi thonë që s'e kom ni kurrë këtë kongë të Novicës. E ta shpjegojna cila kongë është kjo. Po tash unë të tregoj. Hajde. Edhe mi thonë atina që s'e di, që s'e kom ni kurrë, s'pe tham. Prit thash sa ta kryn ky muhabetin kne, thash e, ai e kryti, pe tham, ktheu që kne, shka, e ka po zënat Ferizi kështu, shka, thash more një kongë, thash kurrë, një, një, teme, si, çfarë kongë? Ah. Tha kongë e Novicës, shuj, shuj, Dej Mahmetin, tha për këta i të ta konga Novicës. Për qata të shtina Po, ku në unë zeza, për Dej Mahmetin 500 herë për e kënujna. Po, dhe, po, po, po a e ka ditë që Novica i zi ka po unë nuk e disna. Po, dhe. Ata i theshin konga Novicës. Qashtë. A na i na mësu Dej Mahmeti, ko. Ta na e knum, edhe seriozisht, veç atë kongë e kanë ngu, na e la qatë pore, notën e mirë edhe qu. Syl, pak po të lo me pushu, po dalmi të Kush Veseli. Veseli. Veseli Jashari Jezercit. Vesel, tregona pak për odat e Jezercit, edhe për pleqtë e Jezercit, në atë kuptimin ka pas Jezerci, secila trevë dhe secili fshati ka pas njerëz të vet në atë kohë, se kanë shërby, i kanë shërby popullit, i kanë shërby popullit. Hajde, Vesel. Oda, gati çdo shpi ka pas në mahallë tonë atë ku jem na, Po edhe musafir, kurrë një natë nuk jena met, jo veç e ju në shembull, po edhe tjera tu dhe për musafir. Edhe pe bogjlies jem konë marak me ngu, sidomos shahirat, kur e kish naj darsëm a naj sen, Shkojsh na i ngojsh në? Apo na i numron pak qato oda të kujt, kush pat odë, tek pat odë. Ma, ma me zonë që në. Po, jo. Mas pari, oda e Shaipit, babës Sylës. Po. Oda e Ramadan Shabonit, babës tem. Ramadan Shaboni Jezercit. Jezercit. Qashtu se, po. Oda e Rakip Abdisë o konë. Qashtu. Oda e Islam Limonit, që kena pos na, ka pos hala shumë, po... Ato oda vazhdimisht kanë, jenë konë, jenë konë, domethënë, kanë shërbye njerëzve, jo vetëm musafirve, po edhe rrugëtarëve që kanë po. udhëtue në atë bjeshkë, në ato... Atëherë i thëshin drumtar. Drumtar, qashtu. Bile, bile, Në Budakovë, ja, po ja marr një, kur e këna bo një emision atje, baca Imer, një kokollarve, ja kom harru tash emnin, një fener të drumi e kish lanë aty natën, mos me gabu udhën, mos me gabu rrugën, kokollarve, po me shku drejt ka duhet me shkuar. Ja kish lanë në lis fenerin, kallë natën udhëtarëve, që me shku për Jezerc anena, me për Ferizaj, se tjetra rrugë, thaj që t'ke, N'Griqevc, thaj që t'ke tjetra rrugë. Po e kanë lënë kokollat. Qashtu. Fetullah Nuha, të Budakovës e ka po. lënë fenerin atje. Qashtu. U frymëzove, shkove me një darsëm për herë të parë, e vazhdove të një kongën. Po. Vetëm, apo apo me tjetër konë. Me po mue, më garota në masane me knu, pos me Sali Bajramin s'kom knu. Kurrë me tonë knu s'kam. S'më ka ra. Kum nejt. Më ka ra me Ferizin kum knu, me to, ai o konë prezent e ka ngu. Me Alin, me Ferizin kena knu, ai o konë prezent. Po me Sali Bajramin kurrë knu s'kam. A ke pas një shoq që ke bashku në punu nëpër darsmë? Po nëpër darsmë është rregull, s'kum pas shembull ku më ka thonë, shembull më ka ra me Ferizin s'di sa herë me shku me Alijën, me shku me Muhamet Bashotën. T'Jezercit s'ke pas me kërkon. T'Jezercit, jo, ata dy janë konë. Po, dhe, qa. Ata dy janë konë, ata të na, ma nuk janë aktivizu. Tani dole në gurbet. Po, të na, të na në gurbet e ka. Sa vjet je në gurbet? Po, po, 30 vjet që. E tash, dalë me pak te oda, ju odë në Jezerc, odë në Ferizaj. Odë në Koshare. Edhe në Koshare. Tri oda i në pas. Se ne në konë 54 anëtarë. Qa ashtu, hajde dalë me që aty pak. Po, 54 anëtarë. Kur jeni ardh pi Jezercit në Ferizaj? Po në Ferizaj na, i na konë kallabllak, i kena pas një shpi se nxonësat që shka mësojshmi në shkollë të mesme, të na na baneshmi në shpi tonë, e marrum një shpi për mos me pagu banesë me qira se kallabllak, po, po, 54 po, vet, ka 10 ishmi në shkollë, pi shpis. A 54 vetë? 54, po. Me migjallore me krejt. Mërë, baba veç me vllaznit me, po, se me migjallore për pora. Po, a veç me vllaznit tu 54 vetë? Po, Masha. Baba me vlla, veti pesë. Te nëna kena pas një shpi aty kena maru, nxënësat çka ishim në shkollë të mesme, banojshmi aty. Po. Të në edhe një, një grua aty na bajke bukë e sen për nxënës aty. Një klasë tamam po, një klasë. Të në dikush në klasë 4, dikush në 3, dikush në 2, po, se me gjithë banesë për Unë e maj mend, 86-ën, kur jemi konë me marrë, Nuse, do po. kusherit, dajvet me, motrën tonë e morën, Ai e vllavi Bislimit. Selimi. Ha? Nazimi. Nazimi, po. po Nazimi, 86-ën dhe 5-ën, jemi konë në otyne, kur e këna morë motrën e Të nëna, konë rash këna tuk shumë, këna pas në koshare. E pa... Od në koshare, apo të vinë musafir gjithëherë njëjtë, apo qysh? Vallaj, unë kam qenë me marrë. Po ti ki qe, po, apo të vinë? Vinë. A vinë? Në shatë versën. Edhe muhabeti shkon flakë. E theke po bem, rahmeti po shpit, e theke ti që po kënën, a do me provu theke zonin tanë ku e ki ma të fort. Po. Tha, he. Tha, thuj, o, mirë se të vjen zoti, a ka zo ma shumë? Mirë se të vjen zoti, po. Po thuj, o, mirë se ju gjeta. A po del tha zoni shumë? Ah. Jo, thash, jo, vallaj ma pak. E mësua, tha, ma mirë, o, mirë se të vjen zoti. A, peshe. Po, o, mirë se të vjen zoti, tha, vjen zoni ma i madh, a peshe, çfarë zoni i madh, tha, vjen. O, mirë se të vjen zoti. O, mirë se vjen. O, zon, tha, që sa i madh. Bujaria. Po, e mas, mësua, tha, mas, po, gjithë me thonë, o, mirë se të vjen zoti. E jo, tha, mirë se ju gjeta, di që e ma e mshel, tha. Po, dhe, po, dhe, po, po. po. E të në në karo, shembull, na me punu tokën poshtë, o dosh me nejtë një aty, musafir kanë orë mas plokit aty, kanë orë në Ferizaj, o dosh aty, një zërës më drëmtor, prej se atër në miqasin gati kina krejt në nëndë podrime, se ne, me Korishe, Budakove, Vraniqe, Krejt tani. Dubrave, krejt. E tash ata, kur kanë orë, gjithëherë kanë bujt, kanë bujt gjumon të na një zërës, me dalë shtunën në Ferizaj. Mm, Mi kry pazarat në miqasia, tash ai nuk e ke thije të veçat mikin tanë. Po shemë ti mik, hajde se unë e kam mikin atje, merr edhe 5 a 6 shemë tija. Haj 5 a 6, 5 a 6. Ka bo, ka bo vaki 30 vet, 40 vet për një natë në udë. Në udë në kohë. U dosh me kthy. Syl, në gurbet, a pe kultivon kongën? Po. Po, po ki me kome nejtë po, atje me knue? Po, qështu, po tash ka ro pak. Si kanë marrë familjet, është pak ma dobët. Përpara u konë pak ma ndryshe. Përpara u konë nëpër klube, nëpër sen pit premtës, si janë ishmi me knue deri dilën në 12 natës, 1 natës, si në nërë kërkun A ki në fotografi që ki qef pak me i kujtu ata shok, ata kolegë, po këtu, këtu në fotografi, hajde të lutem. Po, Hajde. Po do që Që ti ka kamera në ato shpjegoj. Jo, jo, që ti ka kamera në ato. Që të dorsëm të kina me Halilin, me Isën. Se i kena kamermonat të shkëlqyshëm. Po, Rameti poshtë Biris Lapqeve, Syl Malla me Velin, Isa, Halili, une, ndorsëm Gërkës. Aha, aha, aha. Sa të mira e këto kujtime, a përshef. Hajde edhe një anë paq. Përshef me njerin basi në alenja që aty. Po, që të më, që të më Halilin. Na tregoj me Mersefën. Tregoj fotografitë edhe po të veti, domthon cili repertuar apo cili stil të flen më shumë ti në kongë. Jo, mu unë kam respekt për krejt melosët. Po po, mo. Mirë po jam jam ka fjet melos Drenos, se pi aty zonën e kom pas, jam frymëzu me qato, me qatë melodi, ka i kam respekt për tjetë. Po po, normal, po ti Edhe për melos Drenos muj me fol ma, ma gjanë, njohuri kam ma shumë, se sa më dhe prej fillimit. Krejt ato janë, krejt Po. ato janë të vetat, po, stili po, tash stili jam, po, bon, stili jam, po. Apo ka kush me të nimu këtu tash këtu për shembull? Prej... Ka, ka do, që na jemi këna, na e kënojnë Xhili, e kënojnë që si plot ka hala që... Shyqyr që po kënojnë. Primëria, po hala e përcjellin, po ma pak. Me los Drenos, po ma pak. Ma pak. Se me los e tjera. Shembull... Pa ca i merë. Hajde një kujtim, ma të mirin kujtim tonin që e kije. Përveç luftës edhe lirijës, për shembull po po flasmi në kuptimin e karrierës tone, të darsmave, të nejave, të kahmos nëpër darsma, një kujtim ma të mirin pak. Gjem shumë kom kujtime. Shumë, është e vërtetë. Po, tash qysh, qysh ki shumë kujtime, s'po di me kallzu. E kur ki shumë s'din? Po të, po, kur po, ki po, pak po, e- shumë. Se unë njëherë si i ri, kur shku mas babës shumë, tani me vllazni, për janë, e kom, kom kujtime shumë, kom provime shumë. Ta kom pas bo një pyetje te Lutfi Istogu në emision. A një dita? Sa knaqe i ke pas kur je shku me babën? Sa knaqe? Sa knaqe i ke pas? Knaqësi. Sa knaqësi i ke pas? Po me babën jam konë knaqë në gjithë, me po, thonë të drejtën. Një që po kënon me babën, një që po kënon, edhe një që po kënon me babën, me babë. Dy. Edhe një që po rri për atina edhe pe kqyri, pe kqyri gjithë në ftyrë edhe në sy. Tani edhe me vllazni llak. Tani me vllazni. Kom shumë gjem po. Knaqësia më e madhe me vllazni që ke knue. Shumë e vërtetë. Me vllazni ishëm pestit. Vallai gjem. Kur bëshëm pestit bashkë. Edhe janë një shumë me knu. Ka një herë u abesha, qysh, e më zot, e më zot, ty shyqyr, qysh, qysh pa lidhë, shtu, të për mendimin tem. Qashtu, qashtu, shumë e vërtetë. Muj me folë veç mirë, se mu më ka pëlqy qashtu gjithë. Qashtu gjithë, shumë. Po dikush, dikush, mu s'më ka pëlqy, s'fol mirë, Unë po të, po të kursej sot në bisedë dhe në muhabet për dy sene një, është emisioni mes për Sylën, po edhe dyta një ditë do të na ardhsh me djem e me nipa. Apo ki knaqësi me djem e nipa që po knojnë? Po, gjem. Po, po mërzitna. Qysh me thonë? Besoj. Kur p'i shoh djemtë e Besës, djalin e Ibrahimit, nipin e Osmanit, E ata s'janë mi ngu. Po thom qysh, që mi pos babat e vet, e gjyshin e vet, blinori, e mu knaq, qysh po knaqna une. Tani pa, pa mërzit, ata s'janë mi ngu. Qashtu, shumë. S'janë mi ngu. Shumë është e vërtetë. Tani shka flasin njerëzit, shka thonë për njeve, krejt, Po thom qysh s'i mrrin ata vleftat e veta mi po. Nuk i mrritën mi po vleftën e vet. Po shyqyr që i kanë lonë mrapa. Po shyqyr po. Shyqyr që i kanë lonë. Jo, jam... Syla, ki me shtu naj sen tjetër? Diçka. Jo, i mërseve e falenderoj, që ky njëherë nuk më ka lonë me më përzonë prej darsmës. N'darsëm teme ka ndosh me më përzonë prej darsmës. Po, a? Po. Unë dhe, ndoshta e ke tepru. Jo, edhe s'e kom tepru hiç. Po, s'ke knu. Jo, jam konë i ri. Po, dhe. Një mixhë ma të voglin e martojshmi, e Sefer Bujupin, baba em të zekë ka pas. Po. Sefer Arllatin. Po. E ai erdh me na bo për hajr vodën kur e dojtën, edhe p'i thotë kush rënë, tha une, kam me marrë, tha, Imerin edhe Osmanin kam i pru n'darsëm, e e mija. E erdh po kallabllak atje, darsëm e madhe një kojshi. Atëherë ka pas njerëz bre human bre, kojshi e kena pas. Tham s'ku milion 3-400 kroshja, a ban mi prish 3-4 allëm kota krejt, e na t'i marujnë masanej, t'honën t'i marujnë, apet. 3-400 kroshje? Po, de, po ku mi bo, ven. Tha po, ajo me robe me familje krejt, me fjetë te na, e na mi prish ata 3-4 soba dhëmë kotat, po a erdhën këta. Tu po në përjasht, unë e marak mi ngu këta. Po atëherë ka pas udhëheqje n'darsëm, ka pas komandë n'darsëm. Rregull ka pas. Rregull, unë nga tyne. Ai farë që aty po më vjet, po më kap për veshi mu, hajde del jashtë. Si cilën herë ky ma shtrëngojke pak, ai dy, ai treti hala ma shtrëngojke veshin ma shumë atje. Ku më qetke përjashtë. A po, thëmin si ka Po, hiç, unë apet, Rusia s'na tek. Apet, ti, strejti herë, e që kalon, nalë. O burrë, ha, a pe leni, tha që fëmi, tha që tu tha me nejt, e mu knosh me nangu, tha ti asman, tha kënë, tha me sharki ban shka dush, tha unë natën e mirë e bonshi, tha se u qova. Oh, pa si i merë, a? Po. Tha, ky tha, unë shpijet ju kënu. Unë qështu e kështu është në gojën tina, se 6 vjetë, 6, qështu diçka, 6 vjetë e gjë. E kështu është Asmanit gojën, e kështu është Aktina gojën. Ky qysh po thot, ky qysh po thot. Po, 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 po ata i pengoj ke tha darsma Aktina, ky fëmijë nuk e ka venin këtu. E ky tha, unë e tha e kreva, Ti tha, shka tha, ja ta këno me shaki, tha mos u nal, një jo, dhe tha unë e heca. E falenderoj shumë, për atëherë që nuk më kanë lonë me mësit për darsmës. Ani, e paske, i ti nuk po thëmë që i urna. Pa shkoj Xhemal, më li jo, po mos më li jo, Ani, ani, flyt, kur gjë e punë. Të Fatmir Bajra, po, jam konë ja dy herë, tri jam ko. Po, Një djali tina, edhe se di mërë burë, edhe të ritë, edhe thmija, bre, edhe thmija më nderojnë, më respektojnë. Sa shku po flet Syla. Po edhe unë i du, i du. Thmin. Vallah i po, du. Po qysh, po kush s'i do? Një djali Fatmirit, Syl. Të unë në gjithë qëtu. Ja bëj kë, që morë se e ke lodhë njerin dil që atje? Allah hile Fatmir, mos ma ngocë. Mos ma ngocë se po ka qef kë edhe unë, po kom qef kë si po më se për ty. Bota fëmijës është e hijshme, e mirë. Asja ditë pini ti, kur më ka thirrë një natë gjemë. Po? Aj, Mërsefa, thësha ja. Tash për malona. Tha jaron një të nesër hinë dhe. Besëm syl, më ka do që më ka zonë shpia. Qa që mërzita? Qa që mërzita dhe... Tash po do me lidhë... Po, po, me sylën. Po, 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 po. Ky marak, hiqi jo, po hiqi, ky, që ky, që ky E ardhmja është, kjo është e ardhmja. Ku janë ata tash që kanë ngu me folë për atë Shumë e vërtetë. Që unë dëshmitar. Shumë e vërtetë. Une, po ju falenderoj për qitë pjesë që e krytëm shumë, edhe që na keni neru neve, po shikust më shumë, se të pata thonë një herën të kujtosh në mramur, dhe kanë qef publiku me ju po edhe qështu që shini. Kanë qef me ju po. Syl, respekt për kontributin në çështjen e kongës e të folklorit, edhe shneta ju punoft, të ardhmen, tash do t'ja lëm radhën Sylës me femijën edhe me Xhilin, Unë deshta veç një falendrim. Urdhno. Juve gjithë me stafin ju falendru. Falemderit juve. Gjithë ndëgjuesit edhe përcjellësit e emisionit juve. Falemderit shumë. Pika e parë i përshëndes bashkëfshatarët e mi të fshatit Jezerc. Mbarë ka janë. Faleminderit. Që më kanë përkrah, më përkrahin me kongë e m'i kanë dhonë zanafillat e folklorit. I përshëndes gjithë kolegët e folklorit, gjithë ndëgjues, adhurues, se krejt knujnë mirë. Krejt, këngëtarë, secili në atë stilin e vet. Mirë, po dash do të m'i dallu, binart, Milosi Drenas ka tjerë binar. Milo BVC po- binar tjerë. Po do të me dash. Çdo muzikë është e mirë, çdo folklor është e mirë. Çdo gjellë hahet. Po. Dikun hahet ajo ma shumë, dikun ma pak, dikush ato, dikush marak. Sikur po të shkosh ti me ble, me shku në shitore me ble naj bosëm, ti e merr çfarë farë bosmë çka të vyn ty. Është kontribut, është kontribut. Gjithkujt e kënaq veshin dikujt. Është kontribut syl, na po ja vlom radhën tash juve, po. treve. Me kongë cilat i ke përzgjedh vetë. Ta me veçin, po, jo, jo, po. E veçin se cili këngatar është ma i mirë. Dhe ke qaj, qaj si të pëlqen ty, qaj o ma i miri. Ma i mirë, jo, qaj si ty të flan. Që ky elekt karota mund ty, po, po. edhe e ke vesh, po, po, e bojsh me shnet. Ai e ka tjetër, ai tjetër, ai tjetër. Jo, është vërtet, është vërtet. Unë për veti si i ri te Muhamet Bashota më ka radhë me Mixhën Selman me knu me Muhametin. Po, shumë sëm të me Mixhën Selman edhe me, me Muhamet Bashota. Edhe i ka pas një Muhameti aty të në të poshtë, e roshmin me fjet, ai ta mosh ke zjarmin, kafturin bum bum, o Mixha Selman në kolle. Kur quaj theke në sabah, vjen dikush natën edhe ja hek kulmin, theke s'ko kulm këtu. S'ka kulm, unë i ri, shka mërë të thonë ke. A i shka më të thonë që nata ftofët, u e da pa izolim, nuk ose ku tash të izolume, e ku quajnë sabah, ku quajnë sabah ngrinë, po në pja mushi me zjarm që do. Shumë e vërtetë që ashtu. Shikues të nderum, pjesën e bisedës, i falenderoj edhe njëherë musafirt, tash pjesën e kongëve, po ja vlom radhën Sylës me dy kolegët e vetë që kanë shpreh dëshirë me ardhë, me përcjell Sylën. Kosova bre. Kosovë, Preshevë, Pavlete, jemi gonjër të u për krejte. Jemi gonjër të u për krejte, herë knalju, herë nërë mrete. Herë knalju, herë nërë mrete, jo më pako për 500 vjete. S'ke po drejto për vaselirije, Desa dole jonja ushtrije. E kuna dole jonja ushtrije, Në dhe drejta të mjëmë dërije. E në drejta të mjëmë dërije, E më Kosovë në shtetet e rije. E kemi shkollë për fakultete, Pedagog universitete. E madhe vogël jemi duve, për Kosovë tonë të meditue. E për Kosovë tonë të meditue, dhe në tonë vetë me zonue. E me bo kosho me nën gazmuve, rëf me to kemi meditue. E pra me to kemi meditue, në Kosovë kus kemi rëshue. Adamat me në bre plakejrije, Njau kem Kosovën, e marrë shtete ije. Në koni ditë mor, në keni të kemi fjall, të në mjeqe të në mor, të në pshtine të në fjall, mas më vranja, mas më gju, se kur gjos në ka një mu, jenë t'jeke dhe përlu, jesh në ka një me përparune. Mresa kanë kalu, gjithmonë në kanë maru, ko ma huj të në zënju, të në shkeqe ko ma huj, me këthjon pa e tham që kuj, mas më tre mo pe kërkuj, mas më po nërë gati huj, se si dhi më shë, ma kërkuj. për bojë në këgju, në kënë me të rre me tro, të shmënjore me kujtu, ku jem konë, ku jem i shku, universiteti ke maru, vëllazit tonë janë të në pësu, ke ushtrin që ke formu, ke flamurin të valu, ke flamurin kuqezi, zirë ka zuma që tani, e që ka gjinë të shqiptari. Shqiptar të senon, a jetima ishim kon, dhe pa bab sot me non, jemi shqip në të në on, dikush Francë, dikush Gjerman, në Amerikë mjetit pason, të shem rritje po të man, me të zëtë të rritun, e shë në merë, kush në përkon. Me kreni, kanë të shasme me të përpi, që se koj ke në kashi, si me shko, si me trimni, e shkërkoj në kjo ke fal, o e ke thovit e shqiptar, e ke mot vesh e kantar, e se ke ik lisin e bërë. Të se me kalzu, vllazët tonë ka liftu, ka të gjake pas i gru, ka të gjake pas i shi, për Kosovë për liri, taman me në plakeri, plakeri ti që nefset, një kem Kosovën, e marrë Republikën. Ati me vlok bashkën të rije, er baruti këpa vjen, pushkë gjak malësin e ri, me një shëtë rëzorikët, o një trimur plumi vdikët, besim dreza djollës gan, i së kuru për të gjanë. Ku ka pas drima për ejer, me anë mikun së pajtu, së pajtu pre së tërzu, e ujtje por që sërbësllave, a për të të ruje shqiptare, se pranoj të mirëbnin, e gjake jetë dha për liri. qetre kërshësh kiqe, Oj du bishtë se këmëndiri, e pashkësh të tu besimi, në besimin së në qetë, të po njovi zorik, o në zyre në ka shku, o besimit jo ngërmu, që dalëtit jo në me tërzu, besim dresat jo në zgan, a në shësh kish bre në ka thonë, të shëtir ka me të thonë, Priti një ma dhe gjunet bodhit, që kjo është orë ma shqiptarit, po të jam pagarun, gjo ke los jam jam pagu, oj ke rri ke munju, shumë tortura të ke bo, e preti plumët të shumë reshko. Shkite dikret e pasalik, me të sot jo me pshtu vet, a për dragonin e se këndet, e që shë dypi mira e gjetë. O besim drejtë shëvëtor të i, në zyre shkën e shpi, me një tu prapë me Serbi, o që dhe një këte kënë tu, në të në unë të ka rrethu, në të në unë të rrethu në besimin, asyrisja tu dhe primit, se shqiptar je kuadet, e në fush me tonë të që me dik. O besim drejtë shrimin një shkatik, o në po shpirti ramet, po që kemi dik në imramet, zullëm shorë shëshëru në ka jik, se tjetë jeta të jetuat, Njërë preza të ri, e gjithmonë kujtu jo Maj Kosov, o Kosov është drejt, atë kesh pasu bënjovem një krejt, reshqiptarja për gazet, pa lirije, pa të drejt, pa të drejt e pa liri, o qysh kalon jetën në bëni. Shumë janik, o janë dorë shqipëni, do të mure një të liri, me stres të për si shpahi, e kështë mura si shqipëri, në i kënë rujtë të okë në dry, o mas mja mor, ajo milici. Kujto me të bejan, o e shenis nuzet me marë, të një kafe kur jërë dalë, Llafe bojqa të shqiptar, ko me qef flamur kombëtar, po me vtallu që jem shqiptar. Bajram Rusta, ku ka stacion, Veshet vetë pres për beson, Me lazim vëllon e ka thonë, është ke bre vëllo që për kërkon, Dhe flamurin ju nuk e kam, Kam flamurin nuk në të Që sa vjetë rujatë, Po mas mja mor, ajo milici. Shkojmë flamurin, o ma kisha marr, Para këroshe pe më vënjën, Ta herë tolin ju bajraktar, A herë nis nusen me marr, Me qatë rrokën gjaku pa shkojnë, Gjakovot para më kërëtar, Kore po flamurin kombëtar, Ko përa e vlazë shqiptar, Je mara pranitin ja, Ah, pe bojnë piskome. Diku i pa jenë Shkaj në hyqe me bele mëran, E gjo be një që bashkun janë tonë, Hyqe me dhe para u ka tonë, Do e flamurin ju me jamor, Do t'jenë mosha t'janë konë, Tret kësratën ju i kashjan, Shëshëj pjesën një kanë dhonë, Për pavdeku në të tonë, Je, kur e flamurin ju, Pas ke me javë dhonë.